Aksidentet rrugore në Shqipëri nuk frenohen. Nga janari deri në tetor të këtij viti, shifrat janë rritur me 17.6% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të shkuar. Të dhënat u bën me dije nga Instituti Statistikave, i cili konfirmon se gjatë këtij 10 mujori ka ndodhur 1151 aksidente rrugore, 140 më shumë se në 2020-ën. Shumë aksidente rrugore ka ndodhur në muajin që lan pas. 179 persona janë gjymtuar apo kanë humbur jetën në tetor, nga 148 që ishin në të njëjtën muaj të vitit që shkoi. Gjatë janar-tetorit, bilanci i aksidenteve ka qenë edhe më tragjik pasi ka pasur më shumë të plagosur dhe persona që kanë ndëruar jetë. Janë 165 persona të vrarë në rrugët e vendit nga përplasjet e automjeteve, nga 153 të vdekur për të njëjtën periudhë. Për 10 mujorin e këtij viti, me 85% të rasteve aksidentet kanë ndodhur si pasojë sjelljes së drejtuesit të mjetit, ndërsa janë rritur dhe aksidentet që kanë si shkaktar këmbësorët. Ndërkohë, numri më i lartë i aksidenteve në këtë periudhë është kryer nga grup mosha 25 deri në 34 vjeç, duke zënë 27.6% të aksidenteve gjithsej. Numrin më të madh të viktimave nga aksidentet e mban kryeqyteti me 51, ndjekur nga Fieri, Lezhë, Elbasani dhe Durrësi.